Live from Tirana, Social Top 5. Live from Tirana, Social Top 5. Jemi ende në pjesën e parë të programit, por janë minutat e fundit dhe pa tjetër që ne duam t'i shpenzojmë dhe t'i ndajmë ju ato në mënyrën më eficiente të mundshme. Do të ndajmë ju tani emrat dhe personazhet të cilët kanë patur javën më të suksesshme për sa i përket rritjes së numrit të followersave, por edhe ata të cilëve ju kanë ndryshuar në rënje ky numër. Për ta nisur kështu me Angela Peristerin, e cila nga java e kaluar ka numëruar 561.000 ndjekës dhe për këtë javë 560.000, pra ka rënë me 1.000 ndjekës. Unë nuk e di sa gati janë fansat e të shmëndur të Luizit a dëgjojnë këtë, por për herë të parë, pas pothuajse një viti, pas shumë muajsh, ku emri i tij ka qenë jashtëzakonisht i lakuar në çdo moment dhe ka patur vetëm rritje në çdo platformë apo në çdo gjë që publikonte, këtë javë Luiz Dielli ka rënë me 1000 ndjekës, nga 626.000 në 625.000. Kjo mund të jetë edhe për hir të aktivitetit, ndoshta që nuk ka qenë shumë aktiv në rrjetet sociale dhe në Instagram, me videot e tij humoristike, por patjetër edhe me ato që i duhen. Së fundmi ai ka publikuar edhe një material muzikor, më duket e ka patur vëmendjen më shumë atje, por edhe ndryshimet e shpeshta në Instagram hap mbyll mund të jetë edhe ky një faktor. Megjithatë, ju e dini tani më, ju që jeni fansa të çmendur nuk duhet ta lini që të bjerë. Ronela Hayati është një emër që ka fituar 1000 ndjekës nga 790k në 791.000. Fation Kuçari nga java e kaluar numëronte 594.000 dhe për këtë javë nuk ka ndryshuar me asnjë ndjekës. Ronaldo Sharka 210 nga java e kaluar gjithashtu nuk ka ndryshuar. Ndërkohë që Kiara vazhdon të shkëlqej sepse nga 793 ka shkuar në 794, pra ka rritur 1000 ndjekës të tjerë. Juliana Nura mund të duket e çuditshme, por duket se publiku ka ende nevojë të shohë dhe të dëgjojë çfarë thot Juliana. 187.000 java e kaluar, 188 kjo javë që po flasim. Ylli Limani, patjetër, publikimi i projekteve të tij të vazhdueshme, albumet, qëndërsimi i vëmendjes tek çdo gjë që ai prek dhe që e kthen në art muzikor dhe art për veshët tan dhe për shpirtin sigurisht, i jep këtij djali gjithmonë potencialin për të rritur ndjekës. 786 java e kaluar, 788 kjo javë. Fifi gjithashtu ka rritur 2000 ndjekës nga 746.000 në 728 të tillë. Enxhina Supi, 51.000, 51.5, 500 followers të rritur nga java e kaluar, të shtuar. Pra, një tjetër personazh i cili është gjithashtu pjesë e gjysmëfinales së madhe të Dancing with the Stars Albania, që ka edhe sonte gjysmëfinalen e madhe këtë të premte që nuk duhet ta humbisni për asgjë në botë, është Sardi Strugaj, është tuar me 700 followers në profilin e tij zyrtar në Instagram, 27.3, 28. Dhe emri që ka rritur më shumë ndjekës nga java kaluar, por në fakt këtë javë ka qenë aktiv sepse rikthimi i tij në platformat sociale ishte me të vërtet një surprizë e madhe dhe shumë i bujshëm. Kjo ka bërë edhe që vëmendja e gjithë publikut dhe as më tepër referuar dhe lajmeve të shumta nga portalet, por edhe përfshirja në shumë projekte madhore në Top Channel, nga 12.000 në 17.6.000 ndjekës, pra është tuar dhe ka rritur 5.6.000 ndjekës Ledion Liço. Pra është emri që ka arritur të mund, le të themi, të gjithë konkurentët e tjerë në këtë luftë followersash, pa çka se nuk është se e ka patur aq të rëndësishme të rris, por publiku, sidomos ata që e kanë ndjekur në të shkuarën, kanë patur interes shumë të madh se çfarë do të sjell tani e mëtutje dhe në momentet që do të vinë. Do të dëgjojmë tani Ronela Hayatin, Himni, jemi live from Tirana.